Kretari i partijës së lirijës i lirmeta ka parlemruar pasoja katastrofike për ekonomi në vendit nga afera projektit për portin e dursit, me ta tha qeveria nuk jep informacion nëse ky projekt i ka shkuar një investitori strategjik dhe ku do të jetë dogana në kohën që portit rektar do të zhvendoset. Qeveria shpër publikisht se investitori do të jetë MR Group, ndërko në memorandum në firmosu nuk përmëndë gjikundi MR Group a parashikohet që ashtu si kurse në rast në incineratorve, prona publike të mund të lijet kolateral në funksion të marjes kredive ka kompanit e përfshira në memorandum, cilat janë masat garantuese që porti dursit të mos sekuestrohet. investimit dhe tyron së postim në porti të aktual, dhe cilat janë masat e marra që do ganat funksionoj normalisht, cila është kosto e portit të rritë rektar dhe sa është kost gjatë e realizimit të ndërtimit të këti porti. Ku do tjetë vendodhja e funksionimit të doganës portuale durës. Do të realizohet me fondet të bugjetit, apo do të kërkohet një tjetër borqë. Në një konferensë për mediat, me ta pjesë e projektit të portit të durësit është bërë edhe një kompani tjetër offshore nga Dubai, ndërsa qeveria i ka përjashtuar kompanit nga dy taksa të rëndësishme. Qeveria Rama ka vënd dispozicion si kontribut taksën e ndikimit në infrastruktur, si dhe taksën për strehimin social, që është sa 3% e gjithë nërtimit dhe këtë gjë ka bër pa bër asnjë transparencë në mënyrë të paligjshme dhe pa treguar se cila është vlera reale që realizohet nga këto dy përjashtime. Po kështu qeveria shpreu se do të mbulojë edhe kostot e shpronësimeve. Ndërkohë që 8 me 802.000 metra katror janë tokë shtetë. Atere, për qëfar shpronësimet të tjera bëhet fjalë. Dorheqit e dy deputetve demokrat Alfred Rushaj e Grida Duma meta e cilsoj akte individuale që nuk do psojnë opozitën, e cila e ka fokusin tek protesta 12 nëndorit, duke komentuar mos blindjen civile, të artikuluar nga kreu i Partisë Demokratike Saliberisha, me ta thas se protesta do të jetë shembuli qytetarisë. Protesta 12 nëndorit do të jetë një shkëlqimi qytetarisë tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, dhe absolutisht që kjo është një qeri për cilin në kënë nga e numërimit mrapsh ka filluar prej kosh edhe dhuna as ka qenë edhe as nuk është alat i opozitos për kundrëzi qytetarë dalin pikrish kundër dhunës për diqme, sistematike që ushtrohet nga qeveria band e edhi ramës Dukë ju përgjigjur kërë Rama për deklaratat në lidhje me ikjen e shqiptarve në Britani, Meta tha se nuk ka sharat dhe onë. Si pas Metas, Rama është i vetëmi kërë në rajon që i ikin ka që shumë qydetarë. Mos i vërë përgjigjësi në Britani, për përgjigjësi që i ka i, sas një kërë tjetër në rajon nuk i ikin qytetarët në këtë mënyrë drejtë Britanisë, sepse në që se i qytetarën të ropojtë, thot i gjithë dhe ti e nëzjerë me, me policë për jashtë e në që ti vetë të gjosh poplin në tropoj dhe kur poplin uh, popli flet atje bile poplin që ke gjithë ti aty flet, apo ti a fëgjumit normalet, më thënë që këto janë gjërat që do të ndodhin